Se pari një rëmagro duhet të ndaj aktet që bën Rama, që janë kundër qeverisë, kundër opozitës, me krimin organizuar, marrëdhëniet me median, marrëdhëniet me biznesin, marrëdhëniet me shoqërinë civile, që këto janë akte, marrëdhëniet për zgjedhjet, që duhet kemi në standardin e zgjedhjeve, biznesi, liria e garës, konkurenca, dhe fasada. Pra ne mund të bëjmë. Pra ti po thuaj që kjo qasje në politikë e zotit Shehu të çon drejt fasadës. Po, kam frikë se ka çuar deri dje drejt fasadës. Tani, unë dhe bashkimi në pluralitet që thot, ose bashkimi që thot zotit Shehu post zgjedhje, bashkimi koalicione pas zgjedhor, sigurisht një ide e raur, një ide e provuar dhe një ide shumë e mirë. Problemi që kam unë është që së pari bashkimi i opozitës tani po bëhet në diversitet, si që ka thëmë vetë Gazbardi dhe Berisha. Pra, ata po bashkohen, jo njësoj, jo të njëjtë, po në diversitet. Kanë kundër zotit Berisha, do me dhënë, e njojnë për kryetarë së fundi, po thonë, ne do donim një kryetarë tjetër, për spaku nuk kanë të njëjtin qëndrim si zotit Shehi, afrohen me zotit Shehin, dhe po ashtu dhe për qëndrimin ndërkombëtar. Pra, s'kishte asgjë të keqe që ky bashkim në diversitet të vazhdonte. Pse? Se mendoj, se kemi problemin e madh, kemi demokracin. Pra, përball një qeverie, ka nevojë një për një front, e cila ka shkelur çdo të drejtë, që nga zgjedhjet, të drejtat e njeriu, e zgjedhjet, pronë, logaridhënia, krimi, biznesi, ne këtu tani, thash dhe njeri, këthejmë ide së parë, jemi te fasada. Pra këtu duhet krijuar një bashkim i madh. Po pra duhet një front. Një front i madh, por pse? Për të treguar fuqinë dhe mo edhe atë që tha Rama, që thoshte kolegu jon Mustafa Nano në 2013. Fronti qelbësi, do të thënë bashkimi të gjithë qelbësira në metaforik. Pra për t'i treguar, për t'i treguar opinionit publik që përballë qeveria. Dhe kjo qeveri ka përballë gjithë ata që bëjnë opozitë, edhe majtas. Pastaj llogaritë elektorale, formula zoti Shehi është më me përvojë që i ndanë këto gjëra. Së dyti. Pra ti thua që fryma krijohet, pa tjetë, dom, bravo, se kjo vlen, po, vlen për të debatuar. Zoti Shehi thotë që kemi një PD e cila edhe kur ishte bashkuar nuk ishte e mjaftueshme, jo më tani e përçar, që nuk është e mjaftueshme. Dhe nuk është e mjaftueshme as me Konfederatën. Dhe ndërkohë ka një pjesë të mirë të njerëzve, sapo e tha tani, të cilët nuk e duan as Bashën, nuk e duan as Fatmir Mediun, nuk e duan as Sali Berishën. Pra, kush i merr këta njerëz? Që janë opozitar, por që nuk futen në vaf. Po, këta i merr zoti Shehu, i merr Arlin Çori, i merr Adriatik Lapa, i merr Endri Shabani, i marrin gjithë këta. Po si i merr brenda frontit apo i merr? Por ka edhe një pjesë. Një alternativë që është jashtë frontit. Kjo është edhe një pjesë, ka edhe një pjesë, i marrin ca, këta ka ata pjesa më e madhe këtyre rinë e opozitës, e opozitarëve, elektoratit gri rinë në shtëpi. Pse? Se thot se shikon atë argumentin e parë që thash, loja ka mbaruar. Këta janë të përçar. Rama i merr gjitha. Rama i jep e bën ligjin zgjedhor. Jo me statistik. Ka ndëjur 200 demokratë në shtëpi nga kjo përçarje. 200.000. Pra, 200.000. Pra për të dalë përballë kësaj përçarje, për ta tamponuar këtë përçarje, po kanë ndetur se janë dekurajuar nga Rama apo se nuk duan më këta që janë. Nga opozita, po. Kush e ka çuar opozitën në përçarje? Se këtu duhet të dalim. Po pra, këtu të shi ma shpjego, kush e ka çuar? Se në është e kam çuar. Në qofë se ne nuk... Si bëtë, që ndo ku të ta gjerë? Unë di një fakt, me Gonigali ka lobuar kundër Bashës. Pa pra, bugur i fare, shumë. A i që ka quar opozitën përçarje është Edi Rama. Bugur i fare. Po pse u përçaka opozita thjesht nga Edi Rama? Edi Rama e ka për detyrë me përçaka. Pa ti, interesat e ti, pa ti. Edi Rama është ma tanër, krau tjetër. Ka për detyrë në... Shikom të ti, ne i farë me ka interes. Po pra, ka interes, detyrë, po ti, që e veja emri si dush, pra. Se se nuk... Ore, unë nuk pres. Na bi Edi Rama në fitore. Edi Rama në qujmë kundështar. Ne po diskutojmë formula që është si të ardhojmë Edi Rama. Të shinqovë se Edi Rama në rëzoga, mjaftoga, pra Berisha jo, dhe pra jo, Basha, jo, zotishe, nuk vazhdojmë me jo, këtë punë. Unë gjykoj që është e gabume. Jo, po një, pa, pra, po ata 200.000 demokratë që ndenjë në shpi, pa, kur shikojnë zotin Shehi, por e që nga majtë atë djallë. Në është të vinë mas me 200.000 demokratë, ja ku bë majtë sa duhet. Këto nuk e kanë hallin mërti, këto e kanë hallin... Hajde të futu një ke o borim, po ha. Unë do doja shumë,
Po, pa. Ne jemi në zgjedhjet e disata që kemi kaluar. Dhe fatkeqësisht, partitë e reja kanë mbetur partitë e vogla ose më keq akoma janë shuar. Se bërë, nga fragmentarizimi. Po, mërë ti ke bërë një ligj pikërisht për ta shkatarruar. Po, pikërisht hym këtu te aktet e Ramës. Në qoftë se bëj. Ky është debati. Prit pra. Aktet e Ramës të çojnë te lufta ndaj opozitës. Ora, nuk e ka bërë Rama vetëm, e ka bërë bashkë me Berishën. Jo, jo, Rama në 2021 sot ishi hoqi koalicionet. Po ti le koalicionet se mund të vëmë prap koalicionet. Ky ligj sot që e ka nda Shqipëri në 12 provinca, që si ku me qenë Kina, e ka bë Rama bashkë me Berishën. Bile se ka bë Berisha më shumë se ishën majorancë, bashkë me Rama. Dhe e ka bë për të vertikalizu pushtetin e dy vetëve. Dakord, më dakord. Pra, maroj, po kjo është, a ishte një ligjë, do me thënë, që intereson të dyja palve për pushtetin e vetë. Por të paktën, nuk të mohonte të drejtën si do garoje. Po pra. 2017, 2021, zoti Rama ka heqë të drejtën e koalicionit. Dhe këtë e dim, dhe ka të drejtë zoti Mediu atë, sepse arsye e dytë është që ligji elektoral tani, siç është, i jep, domethënë u pa në zgjedhje 2021 kur LSI PD u ndan dhe lan 4 deputet, Gjirokastër, Berat për 80 vota, Durrës, Tiranë. Ne po themi ta ndryshojmë këtë ligj më burr. Ti e merr të mirë bashkimi, po pra po. Bashkimi, dalja me një listë, dalja me një front. Do ta shikojmë edhe atë punë, po un po them njerëz bëjnë luftë për ligjin. To s'du me bë luftë për ligjin. Po sepse ai të jep të drejtën më zotë shej. Jo më burr, sepse ky i lëmë komision. Prandaj po them. Nuk e kam dëgjuar një nga rrit themelimi më thon që ky është i ligji keq. Të pestën. Muhabet.